posta shqiptare e cila është e vetmja ndërmarrje shtetërore që shkon në çdo cep të Republikës Shqipërisë, nga Vermoshi në Konispol. Është një ndërmarrje e cila sot e kësaj dite vazhdon të jetë në kontakt të plot me çdo qytetar edhe në zonat më të largëta, edhe në zonat të cilat nuk e kanë të lehtë aksesin me qendrat le të themi të banuara, qytetet apo qendra më të vogla. Për këtë arsye, mbasi analizat thellë, ne kemi arritur në rezultatin që posta shqiptare ka nevojë dhe ajo të reformohet dhe për më tepër ka nevojë që në postën shqiptare të ndërhyjmë me inovacione. Inovacioni që është një nga kuajt e betejës të qeverisë shqiptare për këtë 5-vjeçar të ardhshëm, inovacioni që nuk do të thotë teknologji, se shpesh herë kemi një gatres, një bleksje të fjalës inovacion. Pra kur ne flasim për inovacionin, ka të bëjë gjithmonë me teknologjinë, që nuk është e vërtetë. Patjetër, inovacioni bëhet përmes teknologjisë, por inovacion për ne është edhe të menduarit ndryshe, të menduarit në mënyrë inovative dhe për më tepër çka është e rëndësishme, është edhe sigurisht të dëgjosh nevojat e qytetarëve dhe t'i adresosh ata. Në rastin e postës shqiptare, një grup i mirë i cili shërbehet nga posta janë pensionistët. Janë pensionistët të cilve duhet i njohim edhe një sër pamundësi që kanë, si që është aksesin teknologji, apo si që është mundësia për të lëvizur pak më ndryshe nga që lëvizin grup moshat e tjera. Kështu që për këtë arsye, ne kemi vendosur që të fokusohemi në rritjen e cilësisë shërbimit pa dyshim, dhe nga ana tjetër të shmangim maksimalisht abuzimet që janë faktuar dhe identifikuar nga vetë drejtuesit e postës shqiptare, të cilët pasi kanë identifikuar, kanë ndjekur edhe rrugën ligjore për t'i dhënë ato që i meriton çdo abuzusi që mund t'jetë edhe trup e administratës. Nga ana tjetër, përshtatja. Përshtatja e postës shqiptare me inovacionin. Dhe kjo është ajo që ne kemi në parim. E kemi, është një parim i qeverisë shqiptare, është një parim i cili është injektuar nga kryeministri Rama që ne rishpikim veten tonë. Dhe e reformojmë atë sipas kërkesës qytetarëve, sipas kërkesës votuesve tanë, sipas kërkesës abonentëve, të klientëve. Të njëjtën gjë do t'i duhet që të bëhet e posta shqiptare përmes një riorganizimi të thellë, duke nisur nga i pagesave dhe deri tek vendosja e njësive për tërheqjen e parave.